Gjykata e lartë vendosi ekstradimin drejt Turqisë të Turkut të kriptovalutave, Faruk Ozer, arrestuar në gusht të 2022-shit në vendin tonë. Gjykata e lartë vulosi në këtë mënyrë vendimin e ekstradimit të dhënë më herët ndaj Ozer, edhe nga shkallët e tjera të gjyqësorit. Edhe pse Ozer u vu në pranga në Shqipëri për llogaritë e autoriteteve turke, avokatët e tij mbrojtës kërkuan mos ekstradimin drejt Turqisë, duke argumentuar se procesi ndaj tij në shtetin turk është politik. Sipas avokatëve, Faruk Ozerit i rrezikohet jeta në Turqi. Sipas hetimeve, autoritetet gjyqësore të Stambollit në Turqi kanë filluar procedimin penal ndaj tij në 22/4/2021 për veprën penale të mashtrimit kompjuterik në rrethana rënduese. Në vitin 2017, ai ka krijuar një platformë elektronike të monedhave të kriptuara të quajtura Theodex për shkëmbimin e monedhave virtuale. Nëpërmjet kësaj ka mashtruar rreth 391.000 anëtar të saj. Pasi ka grumbulluar asete digjitale në vlerën e rreth 2 bilion dollar, ka pezulluar apo bllokuar platformën në fjalë dhe në datën 24/2021 është larguar nga Turqia. Në datën 24/2021, ky shtetas ka hyrë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Në gusht të vitit të kaluar, Ozer u arrestua në jug të vendit për llogaritë autoriteteve turke. Ky shtetas u kap në Himar, pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Ankara. Gjykata e lartë e Stambollit ka lëshuar urdhër arresti në vitin 2021 ndaj 28-vjeçarit për veprat penale, krijimi i organizatës kriminale dhe mashtrimi me pasoja të rënda. Njoftoi policia në 30 gusht. Pas arrestimit u lanë në masën arrest me burg që ka mbetur e pandryshuar.